Ju sjellën në vazhdim një material të përgatitur nga ekipi i televizionit të Prizrenit. Bletët njihen si krijesa më punëtore, por edhe inteligjente. Prandaj, bletaria është profesion atraktiv në Kosovën e pas luftës dhe fitim prurës. Një bletar që i ka nga 30 deri në 40 familje bletësh mund të asiguroj ekzistencën e familjes. Një shembull i mirë i ilustrimit të këtyre fjaleve është bletari Hysen Gega nga Lumbardhi ish Salagrashta, fshat ky i komunës Suarekës. Në Kosovën e pas luftës, bletaria pos si hobi, nga shumë familje ushtrohet edhe si profesion. Nga mënyra e vjetër e marrjes me bletari, është të kaluar në formë të re, e cila si biznes e siguron ekzistencën e familjes. Njëri nga bletaret e vyeshëm është Hysen Gega nga fshati Lumbardh ish Salagrashta, i cili pas luftës bletarin e ushtron si profesion. Gjatë vizitës që ja bëm familjes Gega, për disa orë ishim dëshmitar të jetës interesante me bletët. Një familje e bletëve i ka 50.000 deri në 70.000 pjestar, dhe me bletë mund të merret veç ai që i do bletët. Hysen Gega, bletaris si profesion, i hyri pas këshillave miqësore të dy bletareve të vyër të Therandës. Kemi pas, po nga 2-3 bletë zakonisht me koshere, po ishte shumë një primitivë, da shkët që të mbytët bletët për të janë 2-3 kg mjojnë. Pas taj më zetën dy shokët, mi të cilët, dhe të kështë shrujdurasën të i falindrej Shefki Muqa, ishë profesori matematikës nga Theranda, dhe Halil Krasniqi, arsimtar nga Maqetia. Të dyjen bletarët mirë, ta ishte me kohë ulli që unë të baj bletë njërë bashkohor në Sënik, dhe ta rrisë numërin e tërë, kështu që pas numërit, pas luftës kemi fillu dhe ta rritë me numërin e bletëve. Atëherë me 3-4 kemi pas fillu, ta shikam 20 e dishka bletë. Hysen Gega fillon me 2 familje bletësh, ndërsa sot i ka 40 familje, nga të cilat e siguron ekzistencën e familjes. Ai pohon se bletaria nuk është profesion i vështirë, e me gjithë këtë, që të merresh me bletët, duhet t'i duash ato. Nuk është aq e vështirë, kërkohet vullnet me pas, nuk është aq e vështirë. Unë në kujdesim vetë për to, diku një 70-80% punës e baj vetë, por e kam e një që mi mbikëqyrë bletë, Quhet Nazif Krasniqi nga Bukoshi, është bletar shumë i mirë, është arsimtar. Me ato konsultohem shpesh, shpesh djemi kontrollon, më tregon me çfarë kohë duhet më ndaj, më ushtu katet, më qiti ilaçet. Do të kisha falendëruar ato përzemërsisht. Puna me bletë është e ndjeshme, sepse ato vetë janë të ndjeshme. Zakonisht, familjet e bletëve vizitohen në orët e hershme të mëngjesit, kur bletët janë më të qeta. Që të na demonstroj punën, Hysen Gega i trazoi ato në mesdit, kështu për një qast, thot ai, bletët zemrohen. Ai dyherë në vit e nxjerr mjaltën nga hojet. Këtë pjesë tromit që kanë mush me mjaltë kanë dy dhosë, po këtu mesë të poshtë ka endë vezë, ka pjellë tre, ka që s'ka ndalë endë nga vezë. Dhe duhet me pritë dhe pak, për ndryshë të ashtë oma endë katën e sipërën, dhe duhet me pritë të hilëshot oma zbetë ma poshtë, të rakë edhe qelin këtu edhe dy dhosët. Bletët janë krijesat më punëtore, por edhe inteligjente. Hysen Gega ato i krahason me japonezët, ndërsa tregon se bletët për nektar udhtojnë deri në 5 e më shumë kilometra dhe kthehen në familjet e tyre. Unë do të kisha krahasuar me japonezët, kanë diçka të përbashkët. Mendoj që kanë diçka të përbashkët, se kanë dëgjuar se japonezët janë shumë punëtorë, ato janë shumë punëtorë. Aq punëtorë janë sa që po ndonjë mizë të tyre që nuk punon sa duhet e mbysin. Po e mbysh, nuk e lonë tjetojnë si parazit. Për shtatë dhe ja dhëroj shumë bletët, jenë shumë pëndurë. Po, shumë i pasur, po. O është tërenë shumë i mirë për bletët. Ka në lihoa, ka në bagren, ka në... O është bjeshka shumë ofër, shpizonë edhe bjeshkën, si të përfëndën të lullë e lihoa dhe shpizonë bjeshkën dhe i vonë, po. Dhe sa kilometrë mund në dakë ki... Bleta zakonisht për Kullos, kur s'ka më afër, shkon deri në 5 km, shkon edhe deri në 20 km, po shumica prej tyre s'kthehen, se është rrugë shumë e gjatë, po deri në 5 km shkon, po këtu bjeshka linia e rrugë është një 1 km, 1 km e gjysë, sa afërsisht që shkon. Po, për shembull, nëse në afërsi është ndonjë orë më e mbjellur me lulje dillit, unë shkoj më lulje e dillit, se jo qes gjitha bleve para dyrve, jo qes nga pak. Ato nisë me nxjesh si kanë ata tashtu qytur vëzhgues dhe dalin e vëzhgojnë terrenin dhe gjithashtu shkojnë Kullosën atje. Po ne asi ora nuk kemi në fërsi, ose me kolgjës i shkata dhjur, po ne i kemi bjeshkë, në shkojnë bjeshkë,
marë qaj tegat malis, mm-hmm. ajo është shumë jushishëm për bletë, dhe je mjallë shtu. E ju afroj para dyre, pra ndaj bletë mija gjithë mund shkojnë për pjetë, po se shas një të shkojnë. Mjalta është e cilësi së lartë, dhe këtë bletarit Hysen Gega ja kanë konfirmuar edhe pjestarët e këforit austriak, të cilët i kanë marë mostrat e mjaltit dhe i kanë dërguar në Austri për analiza. Mjalta është vlerësuar e cilësi së lartë dhe shumë e shëndetshme, duke qenë e tillë, te ky bletari vyer vinë vetë qytetarët për të blerë mjaltë. Ai nuk e ka asnjë vështërsi për ta plasuar mjaltën në treg dhe jeton nga bletaria, nga mjalta që e shet dhe i preferon të gjithë ata që e duan që të merren me bletari. Ka mund, ka punë, por e vlen mi mbajt mirë. Por si ai më do të thotë që le të merret me bletari, e vlen të merresh me bletari. Ai që i dën bletët, që dëshiron më marr me to, nuk ka ndonjë punë shumë e rëndë, le të merret me bletari. Duhet mi dash blet, po, duhet mi dash blet, nëse nuk i dën, atëherë s'marrë më marrë me to. Duhet mi dash blet, e vlen sepse nëse kujdeset mirë për blet me 30 deri në 50 blet, mund me mbajtë një familje mjaftë mirë. Bletari Hysen Gega është shembull i mirë se nëse një profesion e ushtron me dashuri, nga ai mund të jeton. Ai me dashuri dhe përkushtim kujdeset për bletët, të cilat i sigurojnë ekzistencën familjes së tij.